Vaznia në basketbol për meshkuj pas ndeshjes së Mërkurës ndaj Tiranës do të rikthehet të luajë sërish në pallatin e sportit Qasim Dervishi gjatë kësaj fundjave. Pikërisht diele në orën 19 do të luajë ndaj Rrahovecit, ndeshje e rrallës të vlefshme për ligën unike, ku Çblut kuptohet që do të kërkojnë suksesin, i cili do të ishte i dyti në 5 ndeshjet e luajtura, teksa ka pasur 3 humbje deri tani dhe kanë marrë vetëm një fitore. Drejtuesi i klubit dhe stafi teknik janë shprehur herë pas here se ky kompeticion do të shërbejë ecurisë në kombinat, megjithatë duhet pranuar se deri më tani nuk i ka vletur asgjë. Edhe në kampionat ekipi Shkodran ka patur një ecurim me oscilacione, teksa ka bërë mirë në disa ndeshje, por ka zhgënjur në dy paraqitje ndeshjet e luajtura në Shkodër, pikërisht ndaj Kamzës dhe së fundi ndaj Tiranës. Për këtë fundit, mësohet se skuadra ka bërë një analizë të gjatë duke nxjerrë dhe shkaqe dhe përgjësit për atë paracitje shumë të dobët. Largimi i Stone ka krijuar një boshllëk në mallin e Vllaznia, për më tepër që ardhja David dhe Dobbs duket se për momentin nuk po zëvendësojnë siç duhet, ndoshta edhe nga që duhet kohë për të përshtatur me ekipin. Sfida së dielës me Rrahovecin do të jetë edhe një test tjetër për ta, por edhe për ekipin, i cili duhet të japë shpresë të një kthese të mundshme, sepse ndryshe pasojat në kampionat do të ishin të mëdha, pikërisht aty ku është edhe fokusi kryesor i tyre.